Pedonalja në qendër të qytetit të Shkodrës është kthyer në një shesh parkimi. 10 makina që nga fillimi deri në fund të pedonales janë parkuar nga mënyrat më të ndryshme pa u shqetësuar nga askush. E gjithë gjatësia e rrugës, bashkë me pjesën ku presupozohet se kalojnë këmbësorët, janë zënë nga makinat e shumta. E gjitha kjo situatë nuk është për pak minuta, por më shumë. Nisë që rreth orës 11 dhe zgjat diku deri pas orës 13:30 minuta. Në fakt, në këto 2 orë gjysmë kur krijohet ai trafik i dendur, përveç të rriturve, me qindra fëmijë përshkojnë aty pasi dalin nga shkollat. Kujdesi në ato pedonale duhet të jetë i madh për çmangur edhe ndonjë aksident të mundshëm. E gjithë hapësira thuajse është e rrethuar nga 10 makina duke penguar, ata që lëvizin me biçikleta e po ashtu edhe këmbësorët. Kjo është një situatë që përsëritet çdo ditë, sidomos në ditët kur nuk ka rreshje shiu. Nga ana tjetër, as policia bashkiake dhe as policia rrugore e drejtorisë policisë Qarkut Shkodër nuk marrin masat e duhura për t'i bllokuar ato mjete e po ashtu për të vendosur gjoba. Si shkak i trafikut të rënduar, ka momente kur në njërën anë të pedonalis parkohen deri në 3 makina, njëra pas tjetrës. Po ashtu, shpeshherë duke kërkuar që të parkohen rrezikojnë të aksidentohen. Në vend që këmbësorët të ecin lirshëm, nuk mund ta bëjë një gjë të tillë, sepse duhet t'ia lëshojnë gjithë zonën makinave që lëvizin dhe parkohen jashtë të gjitha rregullave. Star Plus disa herë ka ngritur këtë problematik, por sërish thoi se çdo ditë situata është e njëjtë.